Sa vjeti ke pas kër jem martu? 20. 20. Burri sa i ka pas? 50. 50. Tradita e grave pa. I sirë shume u asie, tashti pi marrin vet e ljuke. Pi gjojnë vet, pi marrin vet, pa ku venin vet. Ta shë bo ma mirë, apet. Ti 93 vjetë, a? 93, o da. Zolla dhe 93 tjera. Ja, ku është ljarë, shuj. Se kum gju zotin me gurë. Kum gatu e. Kum sit milin e kum sit me sit. Ta shë ti s'ka ma sit, a s'ka ku gja. E kum gatu, t'ka da mujt, t'ka na hangër. Se jo t'gryt tash. Tash t'gryt pa hana. Ma t'ka da mujt se përmen kërkush. Po? Rallë. Te e shate këtu, që shikini? Te e shate i kanë në karit, i kanë përku që shtu, me fi i kanë alo, të kanë pot për shak në lo. A i keni lo në shpe këtu, apo e në dollë? Jo, da, që tu i kanë mor, i kanë alo, që tu i kanë ullë, në shkua që i kanë shpërlo. Her shkoj shumë atje më kusinja, e kulloj shumë fi në atje, e i loj shumë prue, e që që mi tërë shumë në përbunga. E i bishëm të shpia. Kana kur, kana fshin, kana ngajt, kana bo stëgjit, u duke mi maru minimum i qit në tërfur këme, krejt, kana hjek bënd. Kene punu pun të burë, o? Kemi punu, bada, me taj e në shku që ashtu kana punu. Kemi pas ljope, kemi pas, me qatu ljope kemi me gjallë, me qatu kemi libru, me qatu kemi punu, me qatu, jena me gjallë. Ta shtja s'ka ljope, s'ka vishë, s'ka ku gjallë. Po, o këm pas burin punëtorë, ma shkurët vishë mirë. Mire këm qutej që tu ma mirë s'ka të qishë, bërë qatë bërë të pizutit. Sa vjeti ke pas kër jem martu? 20. 20? 20. Burri sa i ka pas? 50. 50? Po. Qysh orë puna që jeni martu ju pak? E po, në mu s'këm ditë, në atër s'këm ditë. A ju kanë martu me mësit, apo? Po, me mësit. Me mësit në kanë martuë, qashtu, hajtë, jena shku, shumë e bon, kalablak e mërë, ta është që, u bon. E një konë kalablak për pora, po në shpesë? Po, po, jem konë me kunet, jem konë. Jem konë me kunet, u dojtëm. Po, të ukem për pora që kini punu, thë se fëmini kini lonë në djep, edhe një dole kini punu të ukem. Fëmini, kërë në konë djep, i kanë lonë djep. Kërë në konë, kështu ja këna mshelë djenë, i kanë lonë, jena shku në orë. Këna kurë, këna shrinë tejna këshëm. Kështë ja u ka këqyra, po? Vetë i ka këqyra, do ishin pak matë më vajë, këqyshë, oj, qashtu. Gjashtë të këmë rritë. Pesë djemë një qikë. Ti ki 93 vjetë, a? 93, o da. Zolla dhe 93 tjera? Ja, ku është ljarë, shuj. Se këmë gju zotin me gurë. Pse? Ja, bëllë. Ja, ma mirë, ma mirë. Ja, bëllë. E furt, po, me hi ja, me dalë, po. Me hi me dalë, po, mi kom që ta shpa më vangë me në bëda. Shpa muj. Kom që në ljotë që ta shë nuk pa muj. Po, sa për... Pun tua, po më nësh me hije me dole? Po, po, me hije me dole, me uveshe mu mosë, me... po. A po del në për abërë, ka po, pak? Po, dal, vada, ka pak, dal. Dal në për abërë, e nda. Tu djemë si vjetës ku mujtë me shku heqë, vada. Pak ta shku haftat, veç? Ja, verës shko ishna, shpi për shpi ishna. A ta ta shpa vinë për shuhin mu. Mirë, më kanë hatërin, mirë, më këtyrin. Bërë që atë versëm, pidjallit. Mi presajt, mi se kokrat, mi blen kokrat, son me kokra jetë gjallë. Ma përzi në qajnë, ujnë a ha buk, pi që tu ujnë që aty. Bërë qatë versën për zotit, ma mirë s'ka që ishë. A po më ka zënë edhe pak përdorësëm? Përdorës, ma i bëj shumë dhe dorës, ma... Shumë tradita e grove, pa... I sirë shumë e u asie, tashti pi marrin vete i ljukë. Pi gjojnë vetë, pi marrin vetë, pa ku venin vetë. Ta shë bo ma mirë, apet. Bërë që atë versëm, te e ti kumë nreqë, ma mirë s'ka që qyshë, te të misa. Po përpora, kër jem artu, te qyshë ju në konë atë detet? Alla, nuk e di në kër jem arë dhe në dim një akon te që të bura, me se jem arë. Di gjonë, tëft akon, di që shtu. Jem ka me kunetë, mirë bëllë, vjehre në kumë pacë. Mire këmë që me bjerë, në ndalë në dion. A ke një bo dorësëm e... Po, po dorësëm, bëjshëm me
gatuishim e sirshim, u zgat ke dart nga thalashim pete, ta shtja thala ku shpetas, gatunas, ta shtja vish pe sirin, ato pa vjen me, me kazona përna je buko dhe kur gjukë kuj. A përpora u du vet me bogë? Vet e bëjshim na, e zishim, e sirshim atë zinë, ku varin e sirshim na zike, na i bëjshim bukën, tale shumë petë që shumë pite që shumë, bukë kalamujte, bukë pagoqe, tana i që shumë. I bëjshim renë, plët palita ti më shumë bukë, ma gjithë uret.